Do të flasim tani për një personazh shumë interesant. Në fakt, prezantimi do të jetë shumë i thjeshtë, sepse e bën të thjeshtë vizitat që ajo ka bërë në mbarë botën. Është një eksploratore, tingëllon çuditshëm në Shqipëri, por ja që ka, dhe ne jemi shumë të lumtur që kemi një mikesh. Unë shpresoj që ta kemi gjatë në transmetimet tona, jo vetëm në këtë ditë e rëndësishme të Krishtlindjeve, por ku ka më bukur se sa ne të diskutojmë me njerëz cilët i kanë prekur Krishtlindjet me të gjithë rruzullin. Është shumë bukur dhe unë kam kënaqësinë që sot në këtë studio të diskutoj me Teuta Barovën. Përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit, mirë se u gjeta, dhe për mua është e njëjta gjë, është kënaqësi të ndaj të njëjtat emocione ju, gjithçka që kam përjetuar live dhe transmetoj këtu për mendjen tuaj. Është shumë bukur në fakt sepse ne marrim eksperiencë, edhe shfrytëzojmë pak ne që ndihemi në faj dhe themi që për hir të punës apo të familjes, ndonjëherë e lëshojmë pak veten dhe nuk i kushtojmë kaq shumë rëndësi udhëtimit. Udhëtimit, qoftë edhe në një vend të afërm, po ideja e tij për të eksploruar. Tek ty si ka ardhur kjo gjë? Ka ardhur shumë natyrshëm. Unë kam thënë dhe diku në një program tjetër që udhëtimet janë një nga pasionet e mia. Të udhëtosh është një nga edukacionet dhe investimet më të mira që njeriu i bën vetes, dhe veçanërisht në atmosferën e Krishtlindjes, e Krishtlindjeve. Është një, për shembull, nga eksperiencat e mia, veçanërisht në shtetin e Gjermanisë, kam pasur qytete ku janë ndjerë vërtet si Liza në botën e çuditërave. Mënyra se si ata i menaxhojnë qoftë dyqanet, qoftë sheshet, pjacat e mëdhaja, nëse mund të shprehem kështu. Gjermania për mua është një shtet që e ka shumë traditë, veçanërisht Krishtlindjet. Ka dy nga tregjet më të vjetra të botës, ato të Nurembergut dhe të Dresdenit, dhe sigurisht pastaj e gjithë Europa është një kontinent që Krishtlindjet i ka një mrekulli, doja thoja. Dhe kjo të bën dhe të ngacmon që gjithmonë për Krishtlindjet të jesh prezent. Unë sapo jam kthyer nga Malta, që është në zemër të Mesdheut, dhe ishte një atmosferë mrekullueshme, dhe nëse do doja të rikthesha prapë në Malt, pse jo në Christmas time. Plus që është dhe një vend i ngrohtë, domethënë kam filluar tani të shmangim çik këtyre vendeve të ftohta. Gjatë pak frikë po them. Jo pak frikë, po nuk e di. Më pëlqen që ta shikoj dhe Europën jugore në atmosferën e Krishtlindjeve, sepse më shumë kam qenë në Europën qendrore, në Europën veriore dhe në Skandinavi kryesisht. Dhe skandinavët i festojnë shumë, por për mua unë jam fanse absolute e Gjermanisë dhe Austrisë në Krishtlindje. Nuk veçoj Parisin, Parisi, Londra është një mrekulli, por është domethënë me punë shihesh, domethënë më ngjit Gjermania dhe mendoj që në këtë drejtim janë... Nëse do të veçonim një vënd, po them, në këtë periudë bukur të Krishtlindjeve, do të mbeteshim në Gjermani? Apo do të më sugjeroje të udhëtonim diku tjetër? Për mua, primare është Gjermania. Kam, për shembull, në programacionet që flasin rreth festave të Krishtlindjes ose të vitit të ri, kisha dëgjuar që Lisbona është një nga qytetet e pakta në Europë që atmosfera e Krishtlindjeve dhe të vitit të ri e ka të mrekullueshme. Dhe pse jo, para dy vjetësh mora avionin dhe vajta eksplorova që ndodhte në Lisbonë, dhe ishte vërtet e mrekullueshme. Lisbonën, përveç nëse mundem të flas dhe pak fare për historikun e Lisbonës, ishte një qytet që unë e veçova dhe më ra shumë në sy, kishte shumë teatro, kishte shumë pjaca, kishte shumë obelisk, dhe një ndër gjërat që mua më motivoi dhe një nga atraksionet që mua më rëmbeu të shkoj atje përveç atmosferës së Krishtlindjeve, është një manastir shumë i vjetër ku mbar të brëndra varin e eksploratorit të famshëm Vasco da Gama, dhe cilës ka marrë shumë emocione kur e kam parë live ose e kam prekur. Këshilla që unë, sigurisht, këtu dihet, domethënë flitet si gjithmonë që Parisi, Londra, këto qytetet e mëdhaja, Roma që janë shumë atraktive, por pse jo, unë do doja që shqiptarët të prekin, siç të shpjegova, dhe edhe pjesën, sidomos nga dishullin iberik, Spanjën dhe Portugalin janë shumë të bukura në atmosferën krishtlindjesh. Dhe një fort, edhe Spanja është edhe kryefjalë, po themi, e viteve të fundit. Të paktën edhe me operatorë turistikë që ne diskutojmë, e përmendim Spanjën, ndryshe nga Turqia që e kemi bukë me djathë në shqiptarët. Unë nuk jam kundra Turqisë, nuk diskutohet, Stambolli është Stambolli, Stambolli hynë në 10 qytetet e vizituara, më të klikuara të botës, është në top 10 në 10 vendeve më të vizituara të botës, por të doja pse jo të thyet një mentalitet në popullin tonë për të vizituar
gadishullin i nuk po flas vetëm për gadishullin iberik, po të dalim nga kjo, si më thon, është bërë në mod vetëm Parisi, Londra ose Gjermania, të dalim dhe nga kjo lloj guacke. Sepse vërtet Spanja brenda vetes është diversitet. Atë çka të ofron Andaluzia, nuk ta ofron pjesa e Baskëve, që është Madridi ose Katalunja, ose po typim lart në Galicia, ose Bilbao e famshme me Guggenheimin e në muzeumin më të madh në botë, artit modern, ose Oviedo, ku ka lindur i famshmi Alonso. Më thënë, Spanja, dhe plus që është ngrohtë, ka njerëz mrekullueshëm, ka ushqime të mrekullueshme, verat, gjithçka. Dhe atmosfera e krishtlindjeve është e mrekullueshme. Në fakt, unë kam një listë në dorë, janë pafundësisht vende, madje ka patur edhe një lloj, po themi, mërzie kur ne i montuam, sepse kuptuam që sa pas jemi, dhe unë e them hapur këtë gjë, ke vizituar vendet jashtëzakonshme edhe sigurisht që një ndër pyetjet që edhe bashkëpunëtorët, montazhierët më thanë, çfarë ke lënë pa parë? Edhe mua ma thanë shumë miq, çfarë kam lënë pa parë? Apo bota është kaq e madhe sa ka pafundësi. Bravo, të ofron pafundësisht. Unë ta shpjegova, ajo Spanja që është një shtet, domethënë rreth 60 milion banor dhe është një pjesë e Europës e rëndësishme, brenda vetes ka shumë diversitet, jo kontinentet nga njëri tjetri. Aktualisht jam në eksplorimin e Azisë. Është një kontinent që mund të them kam rënë dashuri me të. Ka njerëz të mrekullueshëm, njerëz shumë të thjeshtë, dhe pse jetojnë domethënë Azia brenda vetes, mbart shtete me standarde shumë të lartë ekonomik. Për shembull Singapuri, 1 në 5 milion, më falë, 1 në 5 persona është multimilioner. Ta kanë shumë të thjesht me ty, kanë shumë interes rreth Europës dhe kur ti prezentohesh që je nga Europa, që t'jemi sinqertë, kur flasë për vëndin tonë, duhet të t'i bëj një loj historie që jemi në kufi me Greqinë, ndanë ditë Adriatikë, kemi afër me Italinë, sepse sigurisht Italia, bravo që ata të jemi më të njërë. Është shumë bukur, për shumë një eksperiencë që kishim në shkurt me mikeshat e mia në Singapore, në disa tripe që bënim për të njohur sa më mirë Singaporin, në ture dhe Singaporit, për shumë më kujtojt një night safari që bëm, dhe ne ishim grupi më i matë nga Shqipëria. Dhe në një farë mënyre t'i dëgjon që ato thonë, nuk kemi pasur asë njëherë shqiptarë në ture tona, dhe t'i bëjsh në një farë mënyre një loj ambasadori për të prezentuar vëndin tonë. Ose në Marina by the Sand, që është atrakcioni kryesor që mua më bëri që t'vizitoj Singaporin, në një dy pika që në ndaluam aty dhe kuna pyesin që nga ju jeni, nga ju vini, dhe ne i thonim jemi nga Europa, por nga cili shtet Shqipëria, s'kemi pasur asnjëherë shqiptar. Që nuk e njeh. Dhe kjo të bën, sigurisht se janë vende shumë të larta, kjo gjë më ndodhi edhe tani në Maltë, nuk flasim për njerëz që e duan gjeografinë, që lexojnë, bëjnë. Bravo, flas për njerëz të thjeshtë dhe kur thonë thoja, wow, po ne jemi shumë afër, 700 kilometra via aerore, si ju nuk keni dëgjuar. Dhe në restorante, për shembull, pronari të restorantit ku ne flisnim shqip me njëra tjetrën mikeshat, i bënte kurioz gjuha jon. Dhe vinin pyesnin që nga jeni. Dhe okay, kishte shumë njerëz që kishin informacion. Ose vajza që na shërben edhe mua më të rishte lupu dhe i thoja që unë mendoj që ju nuk jeni malteze. Dhe kishte vajza nga Holanda, vajza nga Gjermania, që për faktorin kohë, për motin e kishin traktuar Hollandën ose Gjermaninë, sepse Malta është ngrohtë në të gjitha periudhat, sepse është një vend që është në zemër të Europës. Dhe si të shpjegova, jam në eksplorim të Azisë. Dhe është një mrekulli besoj. Është një mrekulli. Do të vazhdosh të mbetesh në Azi po, në këtë periudhë. Përveç udhëtimeve të Europës që nuk i ndajmë asnjëherë, jam në eksplorim të Spanjës, gjithmonë i rikthem, ka qytete që i rikthem dhe 3 herë dhe 4 herë, sepse në stin të ndryshme ka atmosfera të ndryshme. Dhe sidomos për krishtlindjet, Madridi, Barcelona është tjetër gjë në pranverë. Ose krijoj mundësira kur ka dhe ndeshje të rëndësishme. Shkon. Pa tjetër, isha në 25 tetor dhe kam përkënaqësi që kam parë El Clasico. Real Madrid, Barcelona në Santiago Bernabeu. Kjo gjë më ka ndodhur dhe me Barcelonën, sepse jam, domethënë është një nga hobet e mia, futbolli. Pavarësisht se jam fan se Bayernit Munich dhe kam pas fatin ndjek dhe ndeshjen Allianz Arena, më pëlqen dhe ekipet spanjolle. Domethënë aktualisht futbolli për mua luhet në Spanjë dhe më vjen shumë mirë që është rikthyer fuqishëm në Gjermani.
që ti e do shumë. Bravo, që unë e dua shumë, si gjithmonë Anglia, sepse siç dihet, Serie A për momentin ka rënë probleme, krize, gjëra që i din ata. Jam i sigurt që do të ftojnë shumë miq edhe kolegë edhe të sportit për këtë gjë, me këtë që sa po the. Na shoqërojnë foto të erpasershme, të cilat ne kemi ti na ke mundsuar që ti shohim edhe ne. Kipra. Është një vizitë e bërë në Kipra me mikeshat e mia. Në fund të majit, pse zgjodha majin, Qipër është një ishull shumë i nxehtë. Dhe në Kuvajtin në fund të majit ishte 32-34 gradë. Dhe kur unë diskutoja me vendas atje, dhe ata më thanë keni bërë zgjedhjen më të mirë sepse në Korik në gusht shkon mbi 40 gradë. Dhe të klikosh, plus që ata nuk e quajnë sezon, dhe ti gjen gjithmonë mundësira më të lira, qoftë nga biletat e avioneve, sepse duhet të shfrytëzojmë dhe këtë. Është një shprehje angleze, smart mind save money, një mendje e mençur kurse në para. Dhe ti e kujdesshme aq më tepër që tashmë je. Gjithmonë, domethënë eksperiencat e shumta të bëjnë që ti të mësosh sa më shumë. Gjithmonë unë dëgjoj nga njerëz të huaj, veçanërisht pushimet e krishtlindjeve, italian, gjerman i bëjnë një vit para. Kanë mundësinë të navigojnë dhe të gjejnë gjithmonë. Është kjo zgjidhja më e mirë për... Po, sepse ti nuk mund të bësh sot për nesër. Të shumë njerëz më pyesin po si programon, po si kur të ndodhi diçka. Ato janë gjëra që janë destino, unë mund ta bëj sot dhe mund të më ndodhi diçka edhe nesër. Por që për të menaxhuar dhe për të bërë sa më shumë udhëtime, duhet gjithmonë të navigosh shumë kohë para dhe t'i gjen. Dhe Kipra ka qenë një nga atraksionet e mia që kam dashur ta vizitoj shumë. Dhe jam shumë e kënaqur që për 2014 kam prekur shumë ishuj që i kam pasur për herë të parë përveç Majorkës që i rikthesha për të tretën, për të katërën herë. I rikthesh shpesh vendeve? I rikthem sepse si të shpjegova në stin të ndryshme ti gjen atmosfera të ndryshme, plus që për 4-5 ditë që ti qëndron, unë jam shumë edhe në dhëmbasartit dhe ti nuk mundesh që ti vizitosh do të gjitha. Për shumë Barcelona, vetëm kryeveprat e Gaudit, minimalisht duan një javë të merresh vetëm me kryeveprat e Gaudi, po Barcelona s'ka vetëm Gaudi. Sigurisht, ka një pafundësi elementësh. Ti shkon në Madrid, Madrid ka Museo del Prado, që është i pesti nga muzeumet më të famshme të botës, drejtimin e artit. Museo del Prado, minimalisht do një ditë të shikosh, dhe unë pata fata shikoj tani. Kur isha herë tjetër, kisha par Royal Palace, që Madridit ofron shumë, për shumë Gran Via, që është një nga rrugët e mia më të dashura, mund të jetë edhe në fotot e transmetuara, është si një galeri arti. Ti mjafton të ecësh në Gran Via dhe çdo godinë ka një arkitekturë ndryshe nga arkitektura tjetër. Duke qenë që unë kam shumë pasion, rri nga 10 minuta para çdo godine. dhe s'të mjafton faktori kohë. Valencia është një tjetër gjë. Domethënë, ti them të gjitha këto për të folur sepse diku kam dëgjuar dhe nga miqtë të mi që pse rikthehesh kaq shumë ose Italisë ose Spanjës ose dhe Gjermanisë. Çdo shtet është diversitet në vete. Nëse kthehemi te Gjermania, Dresdeni është komplet tjetër gjë nga Munich, Leipzig është tjetër gjë nga Berlini, Kölni është tjetër gjë nga Stuttgarti, domethënë brenda vetes, brenda një shteti ka diversitete, jo më shtetet. Kështu që po nuk i vizitove të gjitha, nuk mund të thuash kam qenë në Gjermani. Po dhe unë e quaj fat që ne jemi pjesë e Europës. Europa është një shtet me mbi 40 shtete, me mbi 40 gjuhë të ndryshme, me tradita dhe është shumë e pasur, edhe pse jemi aq e vogël. Një nga eksplorimet e tua undi që është bërë me motor. A, Skandinavia. Një tjetër pasion i yti për të udhëtuar me motor. E guximshme në një vend që nuk e nje, por që adrenalina ty nuk të mungon edhe ke pjesën tënde. Të udhëtosh me motor është tjetër ndjesi se sa të udhëtosh me makinë. Sigurisht makina ka më komoditet, të ofron më luks, por të thosh me motor është një mrekulli sepse ti e prek ajrin, e prek natyrën, e prek gjithçka live. Dhe Skandinavia ka një natyrë siç e dimë të gjithë mrekullueshme. Është vendi i liçeneve, vendi i ishujve dhe vendi i pyjeve të pafundme. Dhe vendi i klorofilës, vendi i luleve. Dhe un kam pasur një eksperiencë brenda 2-3 javëve, mund të them gati rreth 15.000 kilometra. Sa më dukeshe, për shumull, ti je në një pjesë të... në Lahta. Lahta është një qytet që zhvillohen lojrat olimpike dimërore, ose dijen që ata janë të famshëm për lojrat dimërore, dhe ka një nga slalomet më të mëdhaja në botë. Gjermanët e quajnë atë me ski, Atler, sepse Atler do të thotë shqiponjë. Është ai në momentin që ti shkëputesh nga toka dhe bën atë fluturimin si shqiponjë. Dhe atë është një nga pistat më të mëdhaja. Dhe jemi duke drekuar dhe
themi, shkojmë në Helsinki tani dhe pyesim që sa kilometra dhe 100 kilometra në motor nuk të duken absolutisht asgjë. Sepse gjithmonë shpejtësia është mbi 120 kilometra. Mbi 120 kilometra sepse ata kanë rrugë ekstra për motor. Këtë çmendurimin nuk mund ta bësh në autostradë sepse je mes makinave. Janë gjithmonë këto rrugët sekondare që e prek natyrën shumë të bukur. Viletat, ato pauzat që janë dhe këto pikat e karburantit që ti ndalon për të pirë diçka ose për të shijuar diçka. Dhe pse jo fjordat e Norvegjisë të mrekullueshme. Domethënë eksperjenca me motor është një adrenalin vërtet në vete. Dhe ata e kanë shumë traditë, por gjithmonë vendet e ftohta, duke përfshirë dhe gjermanët e kanë shumë traditë, i eksplorojnë në muajt e nxehtë në verë. Sepse ju e dini Europa jugore, Spanja, Portugalia, Greqia, jugu Italis, është non-stop majtë motorave. Dhe unë do e bëja dhe një, si mund thuash, dhe një lloj thirrje këtë edhe për popullin ton, të jemi më ekologjik ndaj natyrës. Ne disponojmë një klim shumë të ngrohtë, pse jo, mos të aplikojmë, të shkojmë tek njëri tjetri, ose këtu mes Tiranës, këto pjaxhot e vogla ose bicikletat, pse duhet të marrim gjithmonë makina. Janë problematike, nuk po futem në këto shpenzimet. I dim. Bravo, dhe problemet e parkimit. Një gjë që ti në bisedën tonë paraprake bëm, e kishëm shumë rak Opera Non Ice, a? Unë duhet të ndalojmë pa tjetër këtu, sepse është një event që kush ka pak informacione njef shumë mirë. Opera On Ice, unë kam patur fatin të shikoj edicionin e parë, i cili u bë në 2011, bëhet gjithmonë në fund shtatori. Është regjistrim dhe transmetohet live mbas ditën e 25 dhjetorit në kanale 5. Dhe si vjet ka qenë edicioni i 4? Unë pata fat, sigurisht nuk është se ishte e vajtur e rastësishme, sepse duhet të gjesh biletat, gjetja e biletave bën problem më vete, por me anë të disa miqve që jetojnë dhe punojnë në Verona më krijuan komoditetin për të gjetur biletën. Opera On Ice vinë patinatorët më të famshëm të botës dhe unë se kisha menduar kur që patinatorin e famshëm rus të kisha mundësin të shikoja live dhe të duar trokisja live. Si kishin ardhur nga Kanadaja, një çifti famshëm gjerman, nga Zvicra, italiane dhe performohet në operat më të famshëm të botës. Duke filluar nga Traviada, nga pse jo kisha kohë pa dëgjuar Madame Butterfly, nga Berberi Seviles, etjera, performohet rreth në 15 operat më të famshme. Dhe ti ke ndërkohë të shikosh patinatorët që interpretojnë, sopranot që këndojnë nën filharmoninë e famshme të Arena di Veronës. Një mrekulli që duhet ta prekësh. Kjo është një eksperiencë në vetë, dhe pse jo, kush do ketë mundësinë, ja ku është Verona, shumë afër. Sigurisht, kur njerëzit të dëgjojnë, thonë që është shumë e kushtueshme, mendoj se sa para duhet ketë të uta që i bën këto udhëtime. Si Adel? Unë kam thënë dhe njëherë tjetër, po pse jo, për të transmetuar gjëra të bukura, besoj nuk bëhesh e mërzitme, të thuash. Pasioni dhe dëshira arrin gjithçka. Sigurisht dhe ana monetare krijon komoditetin e vetë, por unë mendoj që pa pasioni dhe dëshirën nuk shkohet asgjë kundi. Dhe si të shpjegova dhe me klikimet e shumë kohëve për para ti bën që të bësh, do me thënë, në çdo udhtim që ti bën, bën një loj save, do me thënë, bën një loj kursimi, dhe në 3-4 udhtime, kjo loj kursimi të krijon komoditetin për të bërë një udhtim tjetër. Është thjesht vetëm të vësh pak mendje në punë, jo se duhet një shpenzimi më. Edhe pastaj gjendet rrugët. Se jo brënda vëndit tonë, në jugun tonë, unë mendoj që nga eksperiencat e mija i jashtë dhe në jugun tonë kam shpenzuar shumë shumë dhe nuk kam arritur një të knajsi. Pra, më mirë të dish se sa ndonjëherë të keshë. Është një thënje shumë e vjetër, sepse fjala turizëm nga udhëtimet e shumta, unë kam kuptuar që është një fjalë shumë e gjerë. Thjesht, kur u ktheva nga Rodosi, mbase me vonesë, por Rodosin të vite prega për herë të parë, sepse nuk është se kam pasur shumë greqi në agendën time, kam qenë shumë e dhënë mbas Europës verjore ose Skandinavisë. Aty kuptova që fjala turizëm është shumë e gjerë. Unë mendoj që ne ofrojmë vetëm detin, një natyrë të mrekullueshme dhe restorantet, por turizmi atje unë eksplorova artin grek, do më tënë ata kishin dhe një tip akropoli në Lindos të Rodosit, dhe ti kupton që pse gjithë
pse ka një prurje kaq të madhe turizmi që fillon në fund të marsit dhe mbaron në fund të nëndorit ose fillim të dhjetorit sepse I favorizon edhe faktori kohë. Dua të them që nëse di nuk shpenzon dhe shumë. E vërtet, edhe sigurisht që nëse ne do t'i vini mirë pikat të bi gjatë vitit të punës tonë, do t'a kishim pa tjetër të sigur një udhëtim. Christopher Colombo, çfarë të thotë? Ka raste që sigurisht në kohë më të moderuar, më duket vetja pse jo një mini Christopher Colombo. Jo më kohë të ngacmova në këtë pikë. Sepse ai eksplorante në kohë shumë vite përpara, ishte një eksplorim për të ditur që ekzistojnë oqeane të tjera, hapësira të tjera toke. Ne sot kur unë shkoj dikut, ne dimë gjithçka. Atëherë Christopher Colombo, kur kam vizituar për herë të parë Seviljen, aty kam mësuar shumë gjëra. Pse Christopher Colombo ishte I lidhur ai shumë me Spanjën? Spanja në kohën që Christopher Colombo navigonte botën, ishte perandoria më e fuqishme e botës. Dhe në Sevilla është një Toro del Doro, quhej Kulla e Art, e cila ka mbajtur për 800 vjet arin e Spanjës. Dhe Christopher Colombo ka qenë shumë I lidhur me veçanërisht me Sevilla, sepse ishte Spanja që investonte për udhëtimet e tij të largëta. Dhe në Sevilla, që është dhe katedralja më e madhe në botë e stilit gotik, me altarin më të madh të botës, aty është I vendosur dhe vari I të famshëm të Christopher Colombo, një var lundërtar, I cili mbahet nga katër mbretrit e famshëm të Spanjës, dhe unë aty jam emocionuar shumë, kur e kam parë dhe e kam prekur lajt, të njëjtin gjë si dhe në varin e Vasco de Gamës. Christopher Colombo është I pari që ka importuar palmat e famshme nga Amerika e Latine, të cilat pastaj avash-avash u kultivuan në gjithë Europën. Në Sevilla mësova që Sevilla kishte parkun më të vjetër të botë të Europës, më fal, kur kishin kaluar për herë të parë Cezari, Herkuli. Në Sevilla ti mëson që është shtëpia e flamengos. Në Sevilla mëson për Operan Carmen, që ajo, domethënë fabrika e cigareve të dikurshme, që është dhe historia e operës, sot është kthyer në një nga universitetet më të famshme të Sevillës. Sevilla ka dhe arenën më të famshme të garave me Medema. Është më e famshme dhe një nga më të bukurat. Ju e dini, është traditë e Spanjës. Që kështu Christopher Colombo ka dhe edhe në Barcelonë, në portin me emrin e të famshëm Christopher Colombo, ka dhe një statuj të famshëm atje. Dhe unë mundohem, pse jo, në disa gjëra të ngjaj, sigurisht në situata shumë të ndryshme. Bëhet fjalë për edhe 600 vjet më pas, në kohë shumë të moderuara. Do shkojmë pak në Amerikë? Amerikën më shumë absolutisht ofron pafundësisht edhe në anën eksploruese, por shqiptarët më shumë pjesa ndërmuese e kanë prekur si një vend për përfitues nga ana monetare, domethënë jo për ta. Dhe prandaj më kanë tërhequr më shumë këto vendet e zhvilluara. Singapuri, Hong Kongu janë një... Të duken akoma më... Absolutisht, po. Singapuri aktualisht është shteti me standardin më të lartë ekonomik. Edhe aty ka edhe mrekulli besoj, të cilat ne ndoshta ndonjëherë nuk I mendojmë. Aty sigurisht I gjen një infrastrukturë shumë të lartë, kanë qenë të dyja si Hong Kongu dhe Singapuri koloni angleze, edhe të kesh qenë koloni angleze është një benefit shumë I madh. E dashur, nëse do të bëjmë një listim, jemi në Krishtlindje, njerëzit mund të mendojnë që të udhëtojnë. Unë jam shumë I lumtur që nena është edukuar tashmë ajo pjesa që edhe mund t'i kalojmë Krishtlindjet jashtë. Ku do të shkojmë? Do të shkojmë te Santa Claus? Do t'i çonin fëmijët atje? Patjetër që po. Ajo është një eksperiencë në vetë të cilën unë kam prekur në 2006 në Village Santa Claus, e cili ndodhet në Rovaniemi. Rovaniemi është një nga qytetet më veriore të Finlandës dhe se jo rreth 200 km maksimumi, ti mund të prekësh oqeanin e ngrirë të veriut. Unë pata fat kur e preka për herë të parë në dimër, sepse kam patur fat ta prek dhe një herë në verë, sepse Santa Klausi qëndron atje 365 ditët e vit dhe pret turist nga gjithë bota. Temperaturat ishin minus 11 gradë, sepse atje në normalitet është minus 30 gradë. Dhe ka dyqane ekstra, kur japin veshje me qira për turistët, si veshjet e polumbarve që shmangin ujrat e ftohtë, këto janë për turistët. Dhe të vizitosh Village Santa Claus është një mrekullim vete. Kur e kam prekur dhe e kam
takuar dhe Santa Clausin, më ka pyetur nga vjeni dhe i kam thënë që vinë nga Shqipëria. Më ka thënë, më vjen shumë keq, po kam pasur shumë pak shqiptarë këtu, të cilët u nuk e di, janë nga Shqipëria jonë, nga Trevat, cilën nuk është se sigurisht që e bëra pyetje, por pata fat, vajta shumë shpejt në mëngjes, sepse në momentin që dola, ishte një radhë, e them pa modesti, 600-700 metra, ku njerëzit prisnin që takonin Santa Clausin, dhe aty është një ofis kur shumë fëmijë, veçanërisht fëmijë, sepse ata jetojnë akoma në atë botën që ai ekziston ato ëndrat e tyre, ku i dërgonin letra dhe aty pash shumë foto të shumë personaliteteve të botës, qoftë nga artistë Hollywoodi, personalitete të sportit, personaliteteve të politikës, dhe sa po jam rikthyer, ju kam thënë shumë i keshave të mia, bëni shumë mirë t'i çoni fëmijët tuaj atje sepse është një eksperiencë më vete. E parrushme. Finlanda përveç saunave të famshme që i ka origjinën e saj, ka dhe Santa Clausin që mburen me të. Dhe është vërtet një eksperiencë më vete. Nëse do të bëjmë një listim, edhe do të themi top 500 e vendeve të cilat ti i ke të pathyeshëm në prekjen tënde. Është vërtet shumë e vështirë për të vlerësuar sepse çdo vend ka mrekullitë, atrakcionet e veta që të ofron, por përveç kontinentit tim, ne jam krenare që jam pjesë e Europës që unë e dua, sepse është një kontinent shumë i lashtë që ka shumë histori, shumë martë, kemi gjithçka brenda, dhe shumë kulinari. Domethënë Europa për mua është vendi i parë. Kaloi Emiratet e Bashkuara. Emiratet e Bashkuara, apo është më, kur i preka për herë të parë vetë, kisha dëgjuar shumë shqiptarë që kisha qënë, sepse është një vënd ku frekuentohet shumë dhe nga agjensi turistike. Nga vëndi jonë, ka vite që frekuentohet dhe vazhdojnë të frekuentohet. Kisha dëgjuar thjesht që është shumë bukur dhe jo detajet veçanta, kur e preka për herë të parë vetë, pashë që ishte vërtet një flasë për Dubai. Është Construction City, është një, për mua është një sfid njerëzore, ti shikon atje një, çdo gjë, një zhvillim absolut, gjithçka është high-tech, që nga e ndërtuarit të mënyrës të metrove, në përse, gjëra që ti prek në Europë, mund të them janë, po thuaj se të papara, që nga ndërtimi i mënyrës që kanë bërë, qoftë të rrugëve të tyre, në përse, është gjithçka. Ata duan të kenë çdo gjë ekskluzive. Dhe nëse ti ke një projekt të çmendur, ti shko prezantoj atje dhe pa diskutim. Është sigurisht ata të ndihmojnë ta realizosh. Dhe Emiratet e Bashkuara, duke qenë që përfaqësohen nga 7 shtete, aty kam kuptuar sepse dhe si vjet kisha një udhtim mbas Singaporit atje, sigurisht një udhtim shumë të gjatë dhe fatin t'i prek të 7 shtete dhe aty kuptova që Dubai ishte i shquar, siç të shpjegova, për Construction City. Abu Dhabi është i pasur për burimet nën toksore. Ras Al Khaimah është një shtet tjetër që është i pasur, domethënë shquhet për rezortet. Domethënë ka një detë mrekullueshëm, ka rezortet më luksi që mund të ekzistojnë, domethënë zinxhirët e hotelerive më luksi që ekzistojnë. Unë pata fatin kur isha aty u inaugurua dhe Waldorf Astoria që nuk kam fjalë si ta përshkruaj. Dhe është i shquar ka male. Emiratet e Bashkuara nuk kanë male, dhe ka male vetëm me gurt. Aty kuptova sepse shikoja shumë makineri të tonelazheve të rëndat që transportonin gurt dhe i pyeta. Dhe domethënë mbaj për këtë lloj pasurish. Kemi fuxhera. Fuxhera ka nuk di si ta shpjegoj në gjuhën tonë, ka storet me depozitat më të mëdhaj në botë është numri 1 të karburanteve. Domethënë ata kishin zgjedhur që çdo shtet të ketë një lloj mundësie si të pasurohet dhe të zhvillohet. Dhe kjo është e bënte më atraktive edhe për turistat. Domethënë ti e di se çfarë të pret në Dubai, di Abu Dhabi nuk diskutohet, ose është kryeqyteti dhe për vetë është prekur arkitekturore të ofron të pasurinë nën toksore. Pse jo veçoj Singaporin, sepse është një vend që më bëri të fluturoj shumë larg, një vend shumë i bukur. Domethënë i fus në këto. Dhe dua të them që Singapori, Dubai, Hong Kongu, Parisi, Londra, New Yorku, Stambolli, Barcelona, Bangkok janë 10 vendet më të klikuara dhe më të vizituara të botës dhe më çudit Bangkoku është vendi i parë.
të cilin shumë shpejt në 2015 më pret që ta vizitoj. E dashur, unë shpresoj shumë që në këtë bisedë që ne bëmë sot së bashku, ata të cilët po na ndjekin, të kenë prenotuar të paktën një udhëtim dhe të shkojnë drejt eksplorimit. Do të rrinim pafundësisht duke folur për eksperiencën tënde, por unë jam shumë i lumtur që përveç shumë njerëzve të cilët udhëtojnë për të shijuar kulinarinë, për të qetësuar, të shkon për të marrë forcë dhe energji. Të falenderoj shumë, dashur, që ishe sot me mua. Edhe për mua ishte shumë kënaqësi. Ju uroj gëzuar festat dhe urime në programin tuaj. Gëzuar Krishtlindjet. Faleminderit. Mirë, rikthehemi pas pak në një tjetër bisedë me miq të tjerë, të cilët do t'i bashkangjiten një paneli shumë të madh. Mos u largoni.